Për qafimet të tila janë shkëmbyer mjaft shumë gjatë kohës së luftës. E kur ato bëhen mes herënjeve për parim Krasniqit e Ilir Konushevcit, fjalet për ta përshkruar këtë moment janë të tepërta. Momente gazmure e të ngrohta kishte çdo herë në shtëpinë bazë të ushtrisë shirimtore të Kosovës. Në atë të besnik Krasniqit në Bajramcor, ruhen kujtimet më të mira të luftëtarëve të parë të UÇK-s. I zoti i shtëpis admironte akronimin në ushtrisë që po formohej dita e ditës, andaj donte të ruante një kujtim për veten. Rol të madh në ndihmë të celulave të para të ushtrisë ka luajtur edhe e bija e besnikut, Alma, e cila në jo pak raste tregonte dashurinë e saj për uniformën. Me një lidhje të fortë të krijuar me vendin që po kërkonte pavarësi e liri, Alma do të martohej pas luftës në Kosovë. E ata që u bën si të shtëpis me të, mbani në një vend të veçant logon e UÇK-s. Të gjithë këta ishin të pandashëm, edhe gjatë natës ku flinin krah njëri tjetrit. E kur zgjoheshin, këta në ball kishin lajmet e mira që i ruanin si dëshmi në mur. Këtu aksionin e duka gjenë rrjedhnin nga kjo shtëpi, ku ruhej edhe një pjesë e madhe e armatimit. Për disa nga to, kishte edhe krahasime që sharoke. Shaka të shia që vojnë? Ja, ati dhokëm të shia për denka. Që të ashtë në tjetën të kam dhe. Për te i humorit, këta i njihnin mirë funksionimin e tëra. Qërë, po t'ja fost të këto, vëdi? E kem pritë atje, atje e poshtë, dhe që kem poshtë, a shme dhe marë ajo. Ashtë në tjerën, kena o... Që ke vëga? Po. Vëzja pun ka këshu, koordinat atje, Kur do që mërnin pjesë në aksione e në luftime, pajisjet nuk u munganin, për ushqimin mbetej i njëjt për ta. Tu pasuli, tu shpazet sa për drejk. Ndarë ka 5 pasul, më njëz ka 5 pasul. Të ushqyër apo jo, këta kishin një qëllim të qartë para vetës. Harë, për një vjetë, kjo vijë mos ka me egzistu. Cëla, që e kushë, a? Që e kushë, a? Që është këtë me anjini, se cik nejnë, në shtabesa edhe ma lërë. Dhe një shdo. Dhe ku se kështë të vija mu? Edhe një vjetë. Dhe ku është eliminu vija, përëm? Dhe ku është... Ku për shumë jetë një që kom? Eqë, përshem. Kadar, kadar... U që kërë ka regu, përëm? Një bazë tjetër e fuqishme e UÇK-s ishte edhe në Laprak të Tiranës, tek Konaku i Agim Krasniqit. Siguri për lëvizje e qëndrim në këto dy baza u jepe i qdo herë. Vec, një që dje, për që do, për me transportuar. Dhe i sot jesim rrug, e kjetë hapë në rrugën. Në me që rrug, kështë në 20.000. Këto fjallë i zoti i shtëpis kishte një shkas që u jepe i. Me tërë këtë armatim para tëre, planifikimet veç filluan për transportimin e tëre në Kosovë. Që të qynë atë dhe shkaj marë me qunja? Së është të madhe heqë? Dyjtë që një kalli? Për efektet e këti armatimi, fliste a i që e njëhte më së miri. Kosh antiplumin... E, shpojnë pancirin, thë në në mund. Pancirin e Shqipnis po, nësa Jugoslavit asë një në nënë cila shpurë. Demonstrim më faktik u tregohej në vendin ku kryheshin stërvitjet.
Hysen Dreshaj, i njohur me Novkën Besniku, u rrëfen të këtyre se si Zahir Pajaziti e Adrian Krasniqi testonin veten në këtë zonë të qaf malit. Më të madhe fëll. Dhe këtë duhet një qyre efektin e ti, edhe e vendosi kështu në ato kom të veta e mund shënjes të prejkojnë të atë gurin atje, dhe këtë duhet një qyre qëfar efekti ka dhe në gur. E gjushim që atje nga të shajnë. Ajë druni atje edhe që është i birum, për duhet këtë kejtë. Që atje ka qenë shajnë ko është agimja vë ma poshtë? Po, atje ko është agimja. Që tu këmë qitë edhe me Adrianin me Agimin, kërë në arë dhe këna qitë një gastarë të të tërpë që tu, ku shpesh përnë? Të këtu në revolle Zahirë, që është ajatë? Me revolle personale të Zahirë, të veç? Po, bashkë në Zahirë, që ka posë Adrianin, me revolle në Zahirë. Masi ka vdekë Zahirë, ja? Po, masi që ka vdekë Zahirë. Më në që kja shenjës tu? Po, që e këtu? Jo, edhe kjo këtu. Më thonë edhe Zahiri dhe Adrianin që të vend kanë gjujtë? Po po, edhe Zahiri sigurisht. Vesë Adrianin mas, këto ka gjujtë prapë masa nejë. Dhe më thonë mas dheke Zahiri. E roli i tyre njihi më së miri nga ata që operonin në Kosovë. Në shenjë mirë njohje për ta, komandanti i zonës të Dugagjinit vizitoj familjen Krasniqi në Vranoc. Por emocionet e trathonin kur fliste për bashkluftetarin e ti, heroin Adrian Krasniqi. Amanetin e ti u atregoj të pranishmëve. O koj shumë interesum që pidit për pova të ditë që përshoj me, dhe dhe fali është ti, dhe po është një simtar të sot, i është ti tregu, e ka pas dëshirë, edhe pranta ka pot dhe shumë, i regu, edhe në kodin, edhe në pun, i disciplinum, edhe i ndëkohë. Jo që një risë këture nuk është bodhenjeve, e thame për dhej që po hollin shok të rao, që ke po, e njërë të rao, e po hapëse s'ka më, e dhe njërë po po hollin rao. Pra ta në në hibe shumë në në zare të më vej shtu. Po prapë po tëmë, është vetë ati e gjatë në ty, e i dhejnë dhe tje, që në limoj një shumë të parë, dhe s'ke orë në stihet. Ramush Haradina i shoqërohej nga dy vëllezërit e tij, Shkelzeni e Enveri, si dhe nga bashkluftëtarët Sali Veseli, Dem Krasniqi e të tjerë. Mysafirët i priste gjyshja e Adrianit, ku tregonte me krenari momentet me të. Qëse ke rrit, ke hek keq. Ne, përshështu kështë këtë ndryshi, e kom që unë shkohë. E ka ma shkollë, e shkojnë Prishtinë. Ajte, shkojnë atje. Për që shtë së përgjë. Niko Qeret i siguronin për një gjemë mësaferët. Jepim dëshmor të i prapë, a fitoria gjithmonë është me një. Përveç falenderimeve, Haradina i këtyre ju dha lojmin për formimin e brigadës më të re në atë kohë, në emër të dëshmorit Adrian Krasniqi. Dhe ju shprej edhe mjerë falenderim për formimin e brigadës në emër të herojt Adrian Krasniqi, se edhe njerë e kem gjallë këtë burë, kështë ma që ka pasë po përmi. Diri të këve prim, komandanti rajonit të Dugagjinit u tha se kishtë ardhur për shumë arsye. Adriani edhe gjendë të skusherinë të kjoj, e visjoj që janë barancot, të sniktofa ljudi në agilin, këtë qenë sektori më i fortë është i sektorit pësot. E bashkë luftëtarët e ti tregonin planet e funksionimit të kësaj brigade. Forcat e rezistuese këtu në përgjithë pika që kemi duhet të jetë. Duhet të jetë. Aty kemi të jetë. Aty kështu që në bërë. Ku janë forcat reja që ka të nështohen. Qysh në atë kohë, dihej qëllimi i ushtris më të pastër që ka njohur bota. Luftë e janë, luftë e ushtris, luftare të Kosovë. Se më shna ka i kohë të tonë? Luftë e pastër. Që e dhimi? Ale, që i ka karakterin e pastrimi këtë ikë. Asë e dhimi, i ka karakterin e sirimi, në një drojë e tonë për e pushtusë. Që luftë e të avashdojnë të tijë, që luftë pastër, luftë sirimi.
dhe të ambizite shirime. Luftëtarët e UÇK-s tregonin edhe pjesë të momenteve të tyre më të mira. Shumë jam i lumtur në atë moment që më hek ku fomen për durë shkallë, që ku t'i kësha marrë gjallë. Se adin... Ka qenë moment i vështirë. Moment i vështirë, kështu që këtë i harrojshim. Këtijat, ku të hek ku foma për durë shkallë, e durë në durë tona, si kur t'ishtë i gjallë për mu ka qenë që e unë. Këtë nxarje ngrisnin moralin e ushtarve, për të cilën kishte vetëm një kërkes. Morali politik në këtë kohë nuk na duhet, vetëm morali ushtara. E kush është morali ushtara? Ushtari, a ka ku me thejnë, a ka buk, a ka armen, edhe a ka mësus, që u dhejt. Ose, e prorin që u dhejt. Në fjallë ushtarake është e prorin. E kjo është ai që që në luftën kërpore. Pas gjithë këtyre fjalëve motivuese, erdhi koha e përshëndetjes. Pas asaj dorë më dorë, radhën e kishte ajo që praktikohej shpesh në atë kohë. Lidhjet e forta që kishte kjo shtëpi me Shqipërinë, ngjallnin shpresën se çlirimi nga okupatorët mund të vinte nga atje. Shqipëria ka më nafshë. Pak natësi kishte plaku Muhammed Krasniqi. Ma shumë bon komandanta që se ushtarë. Me gjithat, morali i ti ishte aq i lartë, sa që me ndonte edhe pjesëmarrjen në betejë. Gacatura, gacatura. Hadi aşırı çekişe bir fasi. Çal gacatura. Më të hek? Dhe shumin, shumin e kështu. Pas gjithë këtyre momenteve të mira e motivuese, radhën e kanë ato të dhimbshmet. Në këto gjirime ekskluzive që shihen për herë të parë në opinionin publik, e të cilat i ka siguruar gazeta Demos, tregohet ceremonia e varrimit të heroit Adrian Krasniqi. Nga të gjitha anët e Kosovës shkuan në Vranëc të Pejës, ku do t'i jepe i lamtumira e fundit dëshmorit të parë të rënë me uniform të UÇK-s. Për jetën dhe veprën e tij, fillimisht u kërkua një nderim. Ju ftoj që martirit të kombit shqiptar me një minutë heshtje t'i bënin nderimin. Lavdi! Lavdi! Dhimbjen pak kush mund t'a fshehte. Mes rënkimeve e të qarave tani dëgjohej vetëm një zë, i cili mundohej t'u jepte forcë të pranishmëve. Jemi të vetëdijshëm për mundin dhe pengesat të cilat i keni pasur gjatë rrugës, për deri këtu. Sepse nuk është gjë e re për ne si popull të pengohemi në dasma, në lindje, të pengohemi në ritualin e varrimit. Këtë penges e bëjnë vetëm hasardet, e ne nuk ndalemi dot, as nuk ndalemi, as nuk ndalemi nga rruga për të cilën edhe jemi nisur. Se cili falës kujdesej që të ngritej morali i të gjithë këtëre, kështu bën edhe përfaqësues të Sindikatës së Bashkuar të Kosovës, të cilët po merrnin pjesë në varrim. Kjo nuk është mort, është darshme, darshme kuqe. Vdekje burra si than kësoj, vdekje bardh si vetë shpirti si plisi ynë. Shpirti ynë dhe të gjithë atyre që ja falën jetën Kosovës, është duke qarë rrugën dhe drejtë lirisë. Kombi rrit biteve të pastër si loti, si vetë jeta për t'i dalur zotat i kure dytë nevoja. Heroi nuk qahët, ai duhet respektuar, duhet që porosit të tia t'i qojmë deri në fund, deri aty për ku jemi nisur të gjithë. Po me këso fjalë të zgjedhura, këtëre ju drejtua edhe Avdi Kelmendi në emër të partive politike. Adriani zvdes kur, a jeton e do t'jetoj për jetë në zemrat tonë. Ndërsa,
Basrim Musmurati në emër të LDK-s kishte vetëm një urat. Ardi nuk ishte jetim. Ardi ishte gjithë këtyre këtu. Ardi është i gjithë Kosovës, është i gjithë shqiptarve. Andaj nuk mund të konsiderojmë se ai ka vdekur. Por nga kjo botë po largohemi vetëm fizikisht në gaj me një kërkesë që ëndrën e tij dhe të gjithë të tjerëve ta çojmë deri në fund. Në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, gjithë familjes, farefisit, gjithë dugaxhinit, gjithë Kosovës, u shprehim ngushëllime me një kërkesë, me një dëshirë që kjo të jetë viktime e fundit deri në pavarësinë plot Kosovës. I lehti qoftë dhe u i Kosovës. Nga Prishtina për në Pej rrugë morën edhe kolegët nga fakulteti i mjekësisë. Njëra nga ta, Ardita Bytyshi, i emocionoi të gjithë kur u tregonte edhe fjalët çua kishte thënë Adriani. Jo nuk pajtohem me këtë kurrë që ti ke vdekur. O jem kosovar. Pse oj dorë mizore ja shuaj të jetën, një trëndafili në moshën me të njom. Adrian, zdo kund në prine, ishe i pari, zdo kriz në përliri, dhe gjoj zërit, do fitojnë, ishe shumë i afer, i sinqer dhe trim, ti nuk vdes kur, do të mbetësh në memorin e qdo personi të ki cili rjedhë gjak shqiptari. Unë gritë në të në këmbi tër popli, këta janë krushqit e darës më stënde, krushqit që të përcjeli me flamur, o vla Adrian. Liria sfitot pa qak, thoshe gjdo herë, qdo t'i bëjmë indeksit tëndë, Ardi. Ishe edhe student i Zoti. Me rastin e vdekjes tënde, Kosova humbi një trëndafil që kundërmon erë të këndshme, erë patriotizmi. Shokë e shoqe përveç nga fakulteti, Adriani kishte shumë të tillë edhe nga gjimnazi. Këta bën një premtim, të cilin do të punonin më pas çdo orë e ditë për realizimin e tij. Nuk do të jemi të qetë derisa të marrim hakun. Në 14 vjetorin e rënjes heroike të tij, Adrian Krasniqi është shpallur hero i Kosovës. Gazetën Demos mund të ndiqni edhe në kanalin në YouTube.